E se në kundeshta me vetë, se gjdo herë kur hoxalarët e shpjegojnë kaderin, thëjnë, Allahu e di që ka me ndodhë, e njeri u vendosit që ka me zjedhë. E dhe më thonë, Allahu e di që ka me zjedhë. Pyetje që e kam është, pse gjdo herë kur ndodhë diçka themi ka dash Zoti? A nuk ishë kjo zjedhë njeriut, nëse mundet një shpjegim maj qartë e ma në detaje prej hoxës që do tjetë në misjon. Wa alaikum salam. Allahu Azza wa Jall është krijuesi i gjithçkaje. Dhe njeriun e ka kriju të lirë, i ka dhënë mendje, i ka dhënë logjikë. Dhe këtë mendje dhe këtë logjikë e kanë ndihmuar dhe përkrah në aspekt pozitiv me shpallje mbi 7 kaqeve me dërgimin e shumë pejgamberëve, veçantim me vulën e pejgamberisë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që t'ja ndihmon orientimin e tij, do të thotë pozitiv në përgjithësi. Allahu Azza wa Jall është i tillë që ka përcaktu kaderin para se të krijon njerëzit. Dhe Allahu Azza wa Jall me urtësinë e vetë dhe me detyrinë e vetë absolute, din çdo vepër që do ta bëjmë ne para se me vona. Por, askush nuk ka të drejtë që të argumenton me të fshehtëm, sepse kaderi, përcaktimi i Allahut është i fshehtë për neve. Pse njeriu nuk përcaktohet ta bën të mirën të thotë kaderi i Allahut ka qenë, apo siç bëjnë disa mëkatarë, Zoti i udhëzoft, shkojnë e bëjnë të keqen dhe thonë kështu ka qenë e shkruar. Që se bënë të mirën e më thonë kështu ka qenë e shkruar. Allahu Azza wa Jall, krijues i gjithçkahet, i cili din atë që është e dukshme dhe atë që është e fshehtë e padukshme për neve, atë që ka ndodhur dhe atë që do të ndodhë, na kalon neve të lirë. Që të jetë i drejtë me neve, që askush të mos vijë dhe të argumenton ditën e gjykimit dhe të thotë unë e bëra këtë të keqe, shohu se Allahu e ka shkruar kështu. Nuk lejohet që besimtari të argumenton me kader. Porse ai thotë këtë që e kam bërë jam përcaktu vetë për ta bo kërkoj atë të ka Allahu falë që të ma falë, apo këtë që kam përcaktu jam përcaktu të bëjë si vej për të mirë, vetë jam përcaktu me mësimet që Allahu i ka shpallë bi 7 ka qenë në Kur'an dhe në sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe falëndroj Allahu që më mundësoj të bëjë një veprim të mirë. Andaj nuk du të askush të hamendet në fuqinë absolute të Allahut Azza wa Jall, dhe duhet me pranu kaderin, përcaktimin Allahut si të tillë, do të siç e komentojnë dhe përcaktojnë rregullat dhe parimet fetare, dhe se na si besimtar kemi orientimin, mendjen, e kemi Kur'anin, e kemi Sunetin, të cilët vazhdimisht na udhëzojnë ka e mira dhe hajrit, dhe mundohemi të ecim në këtë drejtim dhe në këtë rrugë. Allahu e din më së miri.